Vllaznia ka një transfer delikate në Korçë kundër Skënderbeut. Për herë të parë këtë sezon, trajneri Tomas Berdërić nuk do të ketë asnjë prej mbrojtësve të Krautit, pikërisht Denis Gurishtën dhe Sin Hakain. Kapiteni u dëmtua ndaj Partizanit dhe pritet të qëndrojë të paktën 2 javë jashtë fushave, ndërsa ka ndëshkuar me karton të kuq dhe është i detyruar të mos aktivizohet në këtë takim. Por edhe vetë trajneri nuk do të jetë në stol. Ai ka plotësuar numrin e 4 kartonëve të verdhë. Mungesa të sigurta janë edhe sulmuesi Ardit Hoxhaj dhe Mehdi Çoba, të cilët po vuajnë prej dëmtimeve.